Ju përshëndesim nga këndi i kuzhinës, ku si gjithmonë jam me zonjën Vjollca. Mirëmëngjes zonja Vjollca. Mirëmëngjes. Ah, kemi nisur nga gjërat e mira që të bëjmë sot. Do bëjmë një qepën, do bëjmë një ta marrëm këto. Fileto pule me perimet që mund të kemi në frigorifer, nëse ju ndodhen këto, mund të kombinoni me perime tjera, po ju siguroj që është një kombinim shumë i mirë. Një ushqim i përditshëm, ku ne hapim atë sirtarin dhe i gjejmë dy patate, një tre speca, mund të jenë ngjyra të ndryshme, akoma dhe më mirë. Dalim poshtë, blejmë fileton e pulës, dhe aty ishin të hapura kërpudhat, unë i shtova dhe kërpudhat, një 5-6 kërpudhat vogla. Kemi dy domate, të qëruarat për erën kubik, e vini reju që të gjithë kubikët janë prafërsisht njësoj, jo në kubik të mëdhenj. Kemi një lugë gjalp, pak piper të kuq, një lugë salcë, dhe një qepë mesatare të prerë në fije. Është një kombinim, një tavë që do t'ju shijoj shumë. Alternativës nuk është kusht, do mos dëshmërisht, që ne t'i hedhim djath në fund. Por nëse ju keni në i djath që shkrin, ato që i mbajmë për fëmit për të bërë tost, i vendosim ca. Sipër edhe bëhet e mirë shumë. Mund të bëhet në një tavë familjare, mund të bëhet dhe në porcione personale. Si të dëshëroni ju, ne do t'i tregojmë dy variantet, këtu për dy, këtu për... Do shkojmë gjatë rrugës. Perfekt, shumë mirë. I hedhim kësaj qepës dy kokra kripë, se zbutet, s'ka e ndyrë këtu, e? Po, e parë sot e fare. Dhe i vendosim, si hodha, se mendova që të dhe punën për para, se faktikisht kështu duhet bërë, dhe kur është në kubik, qepa që të tretet mirë. I vendosim kapakun që kripa lëshon ujin dhe dërësitet. Qepa dhe zbutet. Zbutet dhe gatuhet më kolaj. Shumë mirë. Kombinim shumë interesant në fakt, edhe kërpudhat mua më pëlqejnë njerëz zakonisht shumë. Dhe ishen shumë të freskëta, po shumë fare. Do bëjmë një tjetër gjë shumë të mirë sot, do me thënë. Nga ato recetat që na zgjidhin. Po, para se t'i vëmë në furrën, 190 gradë. Po. Ti Katarina ke një punë atje ke dera frigoriferit, kemi në një qik djath. Kemi dhe djath të grirë, po. E marrë ullë tani. Jo, këtu. Ne kemi dy frigorifer, jo ke i madhe, ke i vogli. Po që në ka këte i do me thënë. Ja, e shikoni që ima që filloj të nëzirit qik. Edhim të pak vaj. E cilin nga këto zonja Vjollca, qindrat, këtë të gririn? Jo, atë që ke dera. Me pako? Po. Mirë. Këtë do me thënë që është feta? Po. Mirë, shojmë grafikët. Shojmë qepën sa të ulli volumi. Po. Dhe me njëherë do hedhim mishin, asë gjë nuk do të gatuhet që t'i japim gjyrë, kafe apo të verdh fare. Vetëm sa të kapen, do me thënë, nuk do përfundoj 100% gatimi këtu. E qëjmë ke 60% që më pasë në furë që ato perime të gatuan nga dalë. Shumë mirë. Atëherë, të shojmë edhe grafikën, zonja Vjollca, që ta përmbledhim të gjithën. Lexojmë përbërësit që do të na duhen për këtë recetë. Edhe unë hedhë mishin, vazhdo. Po, shumë mirë. Hap pas hapi, ndjekim recetën, ndërko që shojmë edhe grafikën. Atëherë, na duhet fileto pule me perime në furë do të bëjmë. Na duhen 600 gram, falni, fileto pule. Një qepë mesatare, të cilën do të presim në fije, si që ka vënd dhe zonja Vjollca, si që po e shihni në ekran, madje. Vazhdoj me 6-7 kërpudha si përbërës të radhës. Kemi speca, 3 speca jeshil, një spec i kuq. Vazhdoj me 3-4 patate, kripë piper të zi. Të tjera kemi piper të kush, mi nga mjafton një lukë kafe piper i kush, dy domate dhe një lukë çaji salcë, një lukë gjelle gjalp, pak vaj ulliri dhe në fund 100 gram djath që shkrin në feta, sepse është perfekt. Kështu i shkon shumë recetës. Mirë. Nga ti kërpudhat. Po, edhe kërpudhat, po thuaj se në kubikë,
siç kemi prerë, shisa të freskëta që janë, mezi priten. Shumë të mira që kanë. Në kubik me brinjë 1 cm. Edhe te marketi im shiten kështu me copë, po dje që shkova anë të merja nuk ishin, kishin marrë paksin. Si ngjyrën, si përfaqe. Po e kam shumë të mirë marketin e ajë, gjithë më tha ajo zonja, më mirë më si merë se nuk janë, gjithë do t'i heqim edhe neve, e po mirë i të shumë. Edhe i mora me kavanoz pëste. Besoj dhe ato janë një zëvëndësuesi, nëse duam. Po, po, lezoj, më janë me konservantë, shu që sa më shumë t'i shmangësh. Po. Po, në rast urgjente, ku pas. Ja, dhe mishi, sa të ndroj një gjyre. Gjithmonë që gatuajmë kërpudha, edhe nëse i gatuajmë pa këto përbërës që kemi në tjerë, do t'i skuqim. Mirë është që një ndyra tjetë nxehtë dhe më pas kërpudhat sepse lëshojnë ujë. Dhe këtu do t'i gatuajmë deri sa kërpudha mos të ketë. Mos ketë më ujë, frikë, kjo është e madhe, ja, kam të rejë. Dhe thëmë paka shumë do kalohen të gjitha në tigam, pas taj në tavë. Edhe në tavë nuk është do të dojë shumë pas taj, më shumë për patate. 25 minuta në temperaturën 190 gradë. Është kohë një aftushme. Në Tajvan, që thua zonjë Vjollca, pas ka një regull që kur martohesh, qifti merë një javë, më falë, 8 ditë leje pune që të qëndrojnë së bashku. Dhe nuk pas ka asë një limit të herve që mund të martohesh. Mund të martohesh në Tajvan sa herë të duash. Sa fletë. Po, dhe një qift pas ka bërë një pun të lezetshme, janë martuar 4 herë brënda një viti dhe divorcuar 3 herë pra. Kështu që kanë marrë... Me të njëjtin partnerë? Po, të njëjtin, po, martohen da. Vetëm që të merrnin disa ditë pushimi ekstra gjatë vitit dhe kanë marrë goxha. Shumë. Përveç lejes që u takon nga puna. Po, gjyë që kur ndajnë s'ka? Jo, për i pas kanë shumë të letë këta për. Në shtë janë procedurat leta. Në një vogël. Shumë si vesh kumë marrë një që... Vodi vogël? Tajvani, unë e di që është i vogël. Nuk e di, sa banor ka, se të veri. Unë e di që është vëndi vogël në njohurit e mija geografike. Me gjitha të, pas ka të pak të në këtë regull dhe këtë e ledzova, nuk e thash vetë. Që mund të martonë dhe të ndanë. Ja, tani, mishi ka ndruar në gjyre edhe këtu është në gjyra. Nuk kemi përqindje ujë që mund të nalëshoj kërpudha. Tani, vazhdoj një të lojë që këtë patate të lutë. 600 gram mish fileto pule është për 150 gram personi, për 4 persona. Shumë faleminderit. Tani hedhim patatet. Hedhim këtë lugën e gjalpit. Shumë. Edhim specat. Ja dhe këtë të kuqin. Jep në gjyre. Edhe me në gjyre të dalë, si pjatë edhe e shishma. Shko, nga dy speca, të patatet ishin ju të mëdha, mund të them më të vogla se mesatare. Ja, tani, dohet kripë. U hapë diskutimi këtu në punën tonë. Sa popullsi ka? Sa është popullësia e Tajvanit? Tani mua ishte fiksuar që është ishull. Është ishull. Googluam ata? Do marrë tani të hapë në Google. Po.
Atë, po qënë ka kinez, mërë, po normal që kështu dhe jetë. Pra, si pas arbrit, këtu kam bi 20 milion banorë. Leta kërkojmë. Ua, sa i natë më vjenë. Se nuk desha të flisja, se... Qënë ka 23, 2020 e 23 milion banorë. Si ka mundësi i shumë ashtë i vogël ka i shumë banorë? Po, si në kinë, dhe gjafë. Uj, ku i në zë? Tani, me ndonë të 23.000, pjestim për, sikur një e treta e tyre, përfundojnë gjyqeve. Po jo, jo ishte... Subi rada kur. Po jo, kështu, i qifti përëndaj ka rekord. Pajtimin e këshu me nga një certifikatë, si gjëndje civile. Nejse, nejse, ndoshta në si përfaqe mund tjetë mëj madhe këtu duket i vogël, po me thënë drejten. Sta mërë të mëndja? Jo, që i të kishtë mbi 20. Ta shdo jetë i vogël, sa neve. Po, po. Në numër banorësh. Ne imi një pik ujë. Do të shohë edhe si përfaqe, tani se mu fiksu. Tani, do të hedhim domaten. Dhe do të lëmë qikë që të valojnë, se thamë patatja... Sa që është sa neve? Si? Diçka më e madhe, ne jemi dikut e 28.000 në Mosgaboj, kjo është 36.000 kilometrë këtë. Si, 23 milion njerëz bërnda ti ishulli, po si rrinë pal-pal? Ah! Kripën e hodhën, piperin e kuq, një lugë qaj, salcë, piperin e zi, edhe unë barova punë në përbërsit, do mësill është këtu vetëm një fidxan, qaj, uj. Uj po sa më të nëzete. Po. Se edhe një shi dozjerë një qik, marri një valj. Ja. Që edhe ato të zinë mirë e mirë. Po, pa tjetër. Sa është ora 9:12. 9:12 jemi sigurisht në transmetim të drejtë për drejtë dhe do të sjellim edhe recetën me zonjën Vjollca edhe të dytën pak më vonë, por do të çojmë deri në fund recetën e parë. Për të rikujtuar për bërësit, lexojmë grafikën, çfarë na duhet për këtë tavë të shishme, të thjeshtë, në fakt të shpejtë, që besoj do t'ju shijoj të gjithve kur ta përgatisni në shtëpi. Dhe shumë ekonomike. Ashtu është. Fileto pule me perime në furrë po përgatit zonja Vjollca sot. Vendosim kapakun. Mbas 10 minutave do t'i vendosim të këto dy tavat. Dhe do t'i mbulojmë me djath. Ja, këtu do vëmë dy, këtu do vëmë qik më shumë. Në regull. Ta lexojmë tani grafikën. Lexojmë. Edhe njërë tjetër. Edhe njërë tjetër e gjia 600 gram fileto pule, një qepë mesatare të cilën do të presim në fije, 6-7 kërpudha, 3 speca jeshil, një speci kuq, 3-4 patate, kripë piper të zi. Për bërësit e tjerë, vazhdojmë me faqen e dytë, një lugë kafe piper të kuq, 2 domate, një lugë qaj salcë, një lugë gjelle gjalp, pak vaj ulliri dhe 100 gram djath që shkrin në feta që është përbërësi i fundit. Tham pra, për pak do të kalojmë tek përfundimi i recetës. Zonja Vjollca, e bie që ta tregojmë në pjesë të dytë përfundimin? Po, më hapësh atë tavën aty. Këtë. Të bardhë. Do të përbërësi të t'i them, që kush ka lule shtrydhe në shpi, me që është stina dhe koha e tyre, kush ka një vejz, 100 gram sheqer, një filxhan kafe të mbushur për buzë me vaj, ja, qik më shumë se gjysë gote qumësh, 120 ml, 200 gram miell, flur pjekës dhe sheqer vanilje. Këtu në tigan, ne do të bëjmë një kek me lule shtrydhe. Në tigan, jo në furrë. Edhe një studente që ka një ambient gatimi, tani nuk janë në përkondikte, po mund të shënoj recetën, mund të bëj, apo ditën e shtunë, gjyshe dhe nëna për fëmijët me i gotë qumësh. Po, që duan të bëjnë një gjithë të veçantë. Po. Shumë mirë. Që mund të bëjt në moment. Atëherë, kjo do tjetë
receta e dytë me pak fjalë, ne do të takohemi gjatë pjesës tjetër për të përfunduar edhe recetën e parë për t'ua treguar në furrë. Kështu që vazhdoni që ndroni me ne. Do të kalojmë tek ofertat e Bisi TV-s në këtë moment, të bëjmë blerjet, pak publicitet dhe ritakohemi në kuzhinë për pak minuta.